sikur të kisha të dhëmë të bukur dhe të bardhë. Po sikur të kisha dhe të drejtë, për shambull. Po sikur... Apo leje, po së bën njëri me ulje këtu. Po edhe ti, o gocë, po ndron që po ndron. Ndro ta mamë. Zgjohu Nilsa. Ne në Biodent i bëjmë ëndrrat realitet.